Vend instituto të intervistohej e kuptoj në momentin e fundit. Kështu, Sabahudin Cena, bashkë me avokatin e tij Mahmud Halimin, hynë në objektin e Oleksit në qendrën industriale në Fush Kosovë. Dhe nga këtu ishtë pjesëtari i ushtrisë lirimtare të Kosovës doli pas 10 orësh intervistim me prokurorin special. Me që qëndroj gjatë brenda, kur doli zgjodhi të ullet për të pëshuar në njërin nga lokalet afër. Vet nuk deshe të flasë, deri sa avokati ti i tregoj se qëfar u bisedua brenda gjatë ditës. Temë deklarimeve, pyetjeve, gjitha ato, kanë qenë zhvillimet gjatë vitit 98 edhe vitit 99. Halimi pohoj si klienti i ti ishte iftuar në cilësin e të dyshuarit. Se cili personi cili thirët nga prokurori specializuar e ka cilësin e personit të dyshuar. Dhe thëtë kurorzohet që ajtë të ketë avokasi që është të zuzë dhe thicena. Si pas ti janë zidhur shumë dilema. Shumë paqarsi cilat e kam vrejt edhe gjatë intervistimit që i ka pas prokuroria, besoj se edhe në këtë drejtim do të zbardhim deri në fund. E Cena që gjatë luftës veproj në zonën operative të Pashtrikut, me hetuesit special do të përballet edhe të martën.